javë në Living Room, ju ndoshta e keni vënë re se ne i kushtojmë një minutazh personazheve kreativ që jetojnë si artist, pa që nevoja të kenë një diplomë. I përzgjedhur ynë për sot është një djalë i cili bën punime të personalizuara me dru. Vjen bashkë me punët e tij për të na treguar se çfarë është kjo teknike për punimin të drurit. Olgert Uka, përshëndetje Olgert dhe mirë se vjen në Living Room. Mirë se u gjej dhe faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit ty që ke ardhur me kaq shumë punë të bukura, të personalizuara dhe unike për të na treguar pasionin tënd të madh për të përpunuar drurin dhe për të krijuar me të. Një pasion i cili ka lindur sa herët? Që në moshën 15 vjeçare. Në fillim lindi si nevojë për të punu. Pastaj kjo u bën pasion. Duke si kuptove ti që ishte pasioni yt kjo gjë? Po më pëlqejte shumë, nga që unë kam pas dorë për pikturë. Po. Edhe ajo ndoshta ka qenë fillimi. Nga vizatimet vazhdova ta zgjedhoj më shumë edhe arrita në këtë pikë. Pra që janë në trajtën e skulpturave po, të drurit. Po, skulpturat. Që janë jo të lehta për të realizuar. Jo, sa kohë kaloje me këtë pasion të ndin? Shumë kohë. Mund të them dita nuk mjafto. Më vjen duhet do shumë kohë. Ka raste që 12 ora, 12 e natës, të kap duke punu, sepse është i punë që të tërheq më shumë. Që do të thotë, nuk e sheh asnjëherë orën teksa je duke realizuar një punë të caktuar. Jo, nuk ndjej lodhje për këtë punë. Cila është kënaqësia e madhe që merr kur e sheh këtë përfunduar një punë të caktuar? Çfarë të ka mësuar ky pasion? Kjo ka mësuar që të kem shumë durim. Tepër durim. Si që ta thashe më parë, është i punë që kur i hy, nuk e shef orën sa kohë do, nuk e shef fare. Edhe kjo më ka, si i thonë, populli ka kalit. Edhe... Ka bërë të duruar edhe për gjërat të tjera, për te i asaj që realizon. Jëmë shumë i qetë, më thonë nga je. Nuk... Mi fja, kjo është e gjitha. Kjo është pasion yt, kjo është terapia jote, kjo ka qenë dhe shkolla. Po. Që të kam suar shumë gjëra. Sepse... Cila është teknika që përdor për të realizuar këto punime? Gdhendjen. Gdhendjen me dalta, si që kam pas gdhend më përpara. Me dalta edhe me pirografi. Me djegje. Dhe kush ta mësoi? Koha. Koha. Dal nga dal vet, duke eksperimentuar vet? Po. Pra nuk të desh të ndiqje një mjeshtër, një person tjetër që i jep trajt edhe form, e laton kaq bukur drurin. Normalisht. Ti e mësove vetë? Po, këtë pjesë komplet vetë. Pirografin komplet e kam mësuar vetë. Mrekulli. Të gjitha janë shumë të bukura. Ja, ajo që unë kam të vendosur këtu për para që është edhe si një puzzle, po. Që mund të personalizohet edhe të simbolizoj antarët e një familjeje të lumtur, të bukur. Aty është familja ime. Është familja juaj. Se nga që nuk... Pas ke dy fëmijë ti kesh me jetë. Po, faleminderit. Makina më bëri shumë kurioze, nëse mund ta mbaj pak në duar edhe të shoh dhe peshën e saj. Është pak e rëndë sepse është me dru lisi edhe është komplet brutë, e mbushur. Është, kjo ka qenë një masiv druri. Po, dru masiv. Më trego pak se si ka marrë këtë trajt. Dhe sa kohë është dashur që të arrish këtë përfundim? Kjo të paktën në rreth 10 ditë kohë, sepse çdo gjë, siç ta thash, bëhet me dalta. Po. Punohet, vizatohet, punohet, me fja, çdo gjë është me dorë. Nuk ka makineri fare. 10 ditë kohë. 10 ditë kohë, por pa e parë orën asnjëherë. Jo, orë të gjata për të marrë këtë rezultat. Pse janë gjithmonë të veçanta punët me dru? Pse janë gjithmonë një ide e mirë për të bërë dhuratë? Sepse mund t'i personalizosh si do ti. Pra lidhen me jetën e familjarit, po. Që lidhen me jetën tonë, prandaj është e veçantë. Druri është një material që përpunohet dhe personalizohet. Po, lehtë. Dhe është një material i cili i reziston kohës. Po, e vërtet. Është një material i cili qëndron bukur në çdo ambient, në çdo mjedis që e vendos. Po, ashtu është. Pra nuk është si këto moderne që kanë dalë sot, që bëjnë një dhuratë sa për marru punën. Kjo është një dhuratë që ngjelet gjithmonë. Dhe ka shumë mund, shumë përkushtim dhe shumë pasion në realizimin e secilës punë.
Ashtu është. Olger, të falenderoj shumë që u dalë sot në living room. Ishte shumë kënaqësi. Kënaqësia ishte ime. Faleminderit. Nderuar. Shkojmë në një hapësirë publicitare. Faleminderit shumë.